Ishe njëstruar i, i skandalit të përgjimeve, Kryeministri Macedonas Nikola Gruevski nuk paracitit për raportim në komisionin hetimor me argumentin e agendës të njëshur. Si pas njoftimit të Kryeministris, Gruevski do të jabë dëshmin e ti më 14 djetor, nërko kjo komision i kërkuar me ngull nga opozita për të tuar korupcionin me tendera dhe abuzimin dhe tyrë të ministrave të kabinetit Gruevski merë në pyte dhe ishë ministrin e brëndsh me Jan Kulovska, ishë shefin e shërbimi sekret Mija Ilkov dhe ish ministrin e transportit Jana Kjewski. Etimi i bombave të Zaev ishte një nga kushtet e marveshës e në mes qeverisë dhe opozitës në ndërmjetësimin e Eurokomisionerit Hanë në Macedoni.